Ngjarjen e dhunshme të datës 8 janar në selinë qendrore të Partisë Demokratike, ka vijuar ky bashkëpunim i joni me prokurinë që në momentin e parë të ngjarjes në selinë qendrore dhe sot janë përgjigjur dhe kam dhënë shpjegime për çdo çështje të kërkuar nga organi i prokurisë. Duke nisur me momentin ku protestuesit mësyn selinë qendrore të Partisë Demokratike, kontakte që kam patur me policinë shtetit dhe sigurisht çfarë ka ndodhur brenda në katën e dytë në selinë qendrore të Partisë Demokratike. Kam kërkuar dhe vijoj të kërkoj zbardhjen e plot të çështjes, si dhe vënien përpara përgjegjësisë të autorëve të një prej akteve më të paprecedenta të ndodhura në 31 vite demokraci, ku një grusht njerëzish me nkrye Sali Berishën sulmuan selinë e partisë së tyre. Kush janë autorët sipas ju, zoti Bardhi? Autorët fatmirësisht as nuk fshihen, as nuk skuqen dhe as nuk zverdhen. Sali Berisha ka marrë autorsin e një akti të dhunshëm ndaj selis qëndrore të Partisë Demokratike, bashkë me të edhe një pjesë tjetër e individet përfshirë në këtë krim janë vetë identifikuar dhe unë pres nga prokuroria pas një hezitim, pavarësisht nga statusi shoqëroj që ka se cili për tyre, të vendosë për para përgjësis penale autorët ati krimit pa precedent në 31 vite demokraci.